janë pamjet nga seanca parlamentare, nga salla e kuvendit, ku në fakt pritet të nisë seanca parlamentare, ku deputetët e Partisë Demokratike, ashtu si ditën e djeshme, nëpërmjet disa veprimeve dhe skenarëve nuk kanë lejuar zhvillimin e saj, kështu pretendohet edhe për seancën e ditës së sotme, nuk e di nëse do të ketë masa apo ndërhyrje të sigurisë lidhur me këtë veprim në fakt që është zhvilluar pak minuta më parë, karriket e përmbysura në sallën e kuvendit. Në dy seancat e shkuara, deputetët e Partisë Demokratike nuk kanë lejuar kolegët socialistë të flasin, madje janë konfliktuar edhe fizikisht duke marrë masa penalizuese për përjashtim nga seanca. Kjo është diçka e papranueshme nga ana e tyre dhe lidhur në fakt me debatin dhe përplasjen në parlament me Zgledion Albati disa ditë më parë dhe Vullnet Sinës, të dyja palët kanë depozituar kallëzime në SPAK për goditje për shkak të detyrës. Ditën e djeshme janë bllokuar punimet e kuvendit duke kundërshtuar masat e pezullimit në fakt ndaj tyre. Ata nuk lejuan kutën e deputetëve të mazhorancës në sallë. Shohim tensione sërish në sallën e kuvendit midis deputetëve. Ka dhe përplasje fizike midis deputetit e Thmon Spau dhe Gjemal Qefalis të Parti Socialiste. Shumë dhe forcat të siguris të kësa ndalojnë të përplasje fizike, e kemi parë drejt për drejt të tension midisët Mund Spahos dhe Gjemal Qefalis, dy deputetët si Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Shumë dhe zotin Saliani në të momentet dhe kësa tentojnë të gjithë për shtensionuar situatën. Konflikte disit parlemëruar, ale temi nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike, duke si qënë se prezenca e tyre në këtë seancë të ditës së sotme është një qëllim caktuar. Atë të bojkotimit të kësaj seance parlamentare, teksa me veprimin e tyre, ka nisur fillimisht me përmbysjen e karrikeve në sallën e kuvendit. Janë këto pamje në fakt të marra nga rrjetet sociale të publikuara nga deputetët e kuvendit të Shqipërisë. Duket pra se ka tensione verbale në sallën e kuvendit të Shqipërisë nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike dhe disa deputetëve të Partisë Socialiste. Nuk e dim se si do të shkojë kjo seancë parlamentare ditës së sotme, ndërsa është parlamentuar nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike se do të ketë, nuk do të lejohet që kjo seancë të zhvillohet ditën e sotme, pavarësisht në fakt se është përcaktuar miratimi disa marrëveshjeve të rëndësishme ditën e sotme, por gjithashtu edhe një interpelancë e ministrit Niko Peleshi me deputetin Nasip Naço. O Gjemal, edhe drejtë me të kontrolu ty e ka marrë qytetarë shqiptarë, dakor? Mekanizmi e ke këtu, e ke bloku ti. Po si gjendet mekanizmi, duke i bërë ju të gjitha vetë, duke mos pyetur fare? Hapni ato komisionet dhe imorë. Suvjerën, dhe kini nevojë dhe flisni pasaj. E mo e kur teqin, karriket që janë tuaj atë janë popullit për. Ajo, jo, Gjermani, jo, se karriket janë popullit duke janë tuaja. Nuk se keni pronta, pa tjetër, unë e përfajtoj, jo ti. Pa tjetër, e përfajtoj ti. Atë pjesën të popullit e përfajtoj.